fat, sukses dhe dashuri, 5 shenjat më me fat për 2024-ën. Akrepat do të duhet të përgatiten për një vit sfidues por prallor, me shumë mundësi që do të duhet i shfrytëzojnë plotësisht. Ata nuk do të duhet të bëjnë kompromise për cilësinë e punës së tyre, pavarësisht fatit të mirë që do t'i sjellë viti i ri. Ata mund të realizojnë të gjitha ëndrat e tyre dhe të takojnë dikë me të cilin të dashurohen. Luani do t'jetë ndër shenjat më me fat 2024-s, me shumë shanse të shkëlqyera që do t'kenë t'i kapin të gjitha. Do t'jetë një vit shumë aktiv dhe i ngarkuar me suksese të mëdha në karrierë dhe shumë mundësi të reja pune si në sektorin publik ashtu edhe në atë privat. Horoskopi parashikon që viti 2024 do të jetë një vit shumë e fat edhe për binjakët. Ata do të mësojnë të japin përparësi qëllimeve të tyre dhe do të shohin të gjitha ëndrat e tyre të realizohen, pavarësisht nëse është një promovim në punë ose gjetja e shpirtit binjak. Viti me fat do të ndihmojë ata të realizojnë dëshirat e tyre dhe të lënë pas shqetësimet e 2023-shit. Dhe së fundmi është edhe Demi, dhe do të jetë kjo ndër shenjat më me fat të vitit 2024, megjithse fati financiar mund të mos jetë i madh. Megjithatë, jeta juaj e dashurisë do të jetë fenomenale dhe horoskopi 2024-s rekomandon marrjen e vendimeve të rëndësishme në muajt e parë të vitit, si blerja e një shtëpie të re ose propozimi për martesë me të dashurin tuaj midis janarit dhe prillit për të siguruar suksesin e përpjekjeve tuaja.